Është përmbyllur turneu ndërkombëtar Tennis Europe Junior Tour Shkodra Open 2023 për grup moshën e 16 vjeçarëve, I cili është zhvilluar gjatë datave 11-15 shtator në mjediset e Adriatic Tennis Park. Në finalin e vajzave në single, fituese doli Xinra Sun nga Kina, e cila mposhti teniste nga Letonia. Ndërsa tek djemt, pas një ndeshje mjaft intensive dhe interesante, Marco Savia arriti të mposhtë tenistin Nikita Grybakin. Shkodra çdo ditë më shumë e dëshmon se është e gatshme të organizoj ngjarje edhe më të mëdha ndërkombëtare si turne të nivelit ITF Pro dhe pse jo edhe Futures. Ky aktivitet ka shku shumë mirë dhe të gjithë janë datë të kënaqur në fund dhe kjo është më e rëndësishmja. Vendet e rajonit në përgjithësi kanë traditë në këtë sport. Edhe këtë e dëshmojnë edhe në gara të ndryshme me sukseset që I korin në gara të ndryshme ndërkombëtare. Në këtë turne fitues tek vajzat e kemi teniste nga Kina, Inran Sun, dërsa tek djemt Marco Savia teniste nga Serbia. Në këtë turne kemi pas pjesëmarrës nga Shqipëria, mirë po të cilët nuk kanë arritur ndonjë rezultat shumë të madh. Mirë po sigurisht me kushtet që ofrohen tash tutje në Shqipëri, besoj dhe presim që në turnet e radhës të tregojnë rezultate edhe më të mira. Të tilla organizime kanë kthyer Shkodrën në një destinacion turistik dhe sportiv.